Ai njëre që me një debat nuk din ku shkon për prek familie dhe Unë edhe shpres, në te pru shumë nuk e lo. E ka te pru pak do dhe që aty... Taksis, di shka dhe këmë e thonë në taksis të vlo. Unë e ku najt dhejt dhejt më nxese që të se mi kini prish nervat. Vash mës t'ka shtit dikush jashtë të i qik, sa shkall dzama, po kuptan? Cilat foto, po ka zonë ta cilat foto. I shefi dalëm një aqë. Jo, që tu ka zonë, se se jetu folë publik. Jo, s'kam foto ta zinë, ka zonë një atë jo, vala. Ja, ku dalëm, kam dalëm foto. Po më vjen shumë kërë se e vagel jeme folë për muti, e vagel joj muti. Oj, të lishe, po klaritë, zotë, që dalëm, dalëm. E vagel je cofte. E vagel je mësëm, edhe mësëm shpif mua, adim pëse se unë e di me cilin ta cilin ta me blu. E unë ku qëra të në bërë, shfar foto, vetë Në mire, me thonë, ti, ti po folë. Se kam folë shumë, kur dalim jashtë, folëm. Kur dalim jashtë, folëm. I kanë dhënë fjallë, jo, unë i majë shumë, këgja i majë fjallë dhe mija. Kur dalim jashtë, dalim. E s'ti qare prave që hep shka e dalë, se kemi qitë ato për ti edhe taksistat. Se unë me raporte, përveç më qutë i konë më dhe mja u falë likun, që këtë punu vetë që të bodë edhe punaj, Nuk shko që të të shko shko se dolin, kur dhe lja zdolin. Kur gjusha po volin, mu amore vesh. Ta mërë me, mu klonë e klove së rishti. Ti e zë me e më rrim klove për ta zëtarë. Et, o e së plëm, et. Ske nora të lëta më sajtë me më galë dhukë. Më së pëthuj më et. Se lakit, et, et, se lakit, et, se dolin, kur dhe. Më në cëftin, më në cëftin. Njo, kaljo, shko vodë. Lutëm, që që coni kanë qopë. Që të më dojë më Ina është me drejtë kjo do të e ka bërë që të gabim. Në është ta mirë që ndodhi, në është ta keqë që ndodhi, po peshoni në tjetër. Do të prej ditës që ka bërë që Sameti është një prej pëlqymeve, u gjujtë të majforti. Ajo në është ta mundet mësë me përmenë qatë shpifje qatë senë. Nëse dënë edhe leta për ku e di unë e përmen, po unë e këmë qef mja thonë të fjallë edhe në prajmë kësoj do të s'ju, kesh nëjse, po mi kalëzu për vetën të më pak diqka. Nuk e këmë sha, nuk e këmë ofë ndu kërgën. Ina shumë njëri ma i mirë që unë. Dyja tjena temperamenta, kuptan edhe debatin që e bojna dyja të ashpër. Atëherë pam klipin mes debatit të Inës dhe Dodos, po du me ditë pak mendimin e analistave që kemi këtu në studio sot, anti se ke pa këtë debat? Debati si tona debatet me zvajzave. Edhe nuk është i hishëm, unë nuk kam qef kur vajzat bëjnë fjallë, por është një debat mrena kurnizave të normale, sepse Gjithë mund duhet në mi menu që tensioni brenda i pakit i tërson njerëzit, është një tensioni cili... Antim, falë që ndërprej, a duke kjo mendimi që duhet mu lidhë me shpet, që me një edhe banort? Po, pa të jetër që duhet me një edhe banort. Oke, atër lidhemi me banort. Banor? Atër e pam klipin, fjallën e ko Antigona rrëth këti debati që ka ndodhë. Më falë, Antë. Ka problem. Dy vajzat të cilat janë të përfshime në këtë konflikt,
është një konflikt i natyrës, më së thëmë normale, po mrena kurnizave të normales, kur dy gra bojnë fjallë në rvete, ose dy femna bojnë fjallë në rvete, kështu shkojnë punt. Dhe nuk është për të mirë kuptu asë një në polë, por është për me u diskutu se pse ndodhë kjo. Unë kam folë me të dyja vajzat veç e veç të ndomën e kuqe, nuk ka nej arsye të veçantë, asë një në polë, pse ka ndodhë, nuk ka arsye. Thjesht moment. Thjesht është qashtje pak hormonale, pak femërore, pak... edhe e presionit të cilin e përjetojnë ata brenda. Kështu që mu më vjen mirë që vajzat janë pajtu, edhe pa marë shqyru zot që u pajtun, sepse edhe neve këtu jashtë në epshin tension, jo vetëm atyre brenda. Janë dy vajzat mrekullueshme, të dyja janë punëtore, janë të dyja të guximshme, janë të dyja me shumë vetit përbashkëta, kështu që gjithmonë telat mas ne aty, unë kështë pas qef mini Angelo, që ka do të kishtë thamë për këtë, sepse Angelo i ka shoqe të dyja. Se di për shoqe. Të dy e kam shoqe për më shumë se sa kam dash dikë Dodon, ama debati që ka qenë një kotë për mendimin tim. Nuk është se ka pasur në i diçka të ketë debat për shumë që mund të kapën të i dashur ose diçka që që janë mua bete femër, është debati kotë. Se di për, s'di që a thëmë. I dua shumë të dyja prapë. Jo, kur vjen puna të i dashur, i mos në gratë nuk flasin më hirë, veç i dhënohen. Për dishtëza flasin, o punë ma letë pak se të i dashur. Kastria, ti si e ke pa këtë debatë? Dë protagonistët cëllë të une, ja zakonisht kom respekt për të dyja. Dhe që mendoj që aty mrenda ato kam fuqi shumë. Mirë po, unë e vesh do t'i kisha rikujtu se nuk duk momentet ma të shtira duhet me mbod vetës e qëfar po fletë, mos t'i flasin fjallët e fundit për t'i midhon peshe dhe rëndësi shumë të madhe. Vetëm se ne t'a kujtojnë, ndoni statusët mas mirti në Facebook të mundën më njëri kujtu. Sa harë që keni shkru në emocion, pas një ore keni kuptu që e keni gabim. A u pëton, kjo një jetë dhe një jetën publike mund që kushtoj shumë, për që marë për i vajzave të mire dhe shumë inteligente që e një dyjat, për që marë për vajzat këshia. Dhe shumë shpejt ki epitetë në para ekranit televizivë fitohet. Pra ndaj, gjithmonë duhet me pas parasysh se duhet me rujt vetë vetën. Unë e besoj që në të dyjët këta jënë karakteri shumë të fuqishme, edhe natyrisht ndoshta prej krejt banorve që nuk do të bojnë, mund të themi që s'ka ndonjë lojë të vetën, unë e besoj që këto për lojën për me përfundu këtë It's My Home të rinë fund, ka një strategi si cila në vetën e vetë. Dhe do shtala jo aur të agrave që egziston me zvete, ishtën që këto të ka cafitën pak që ta eliminoj një nga tjetërën, po jo, ma mirë është që më ndëj, ma vonë ka... Mirë, letë ka cafitën, po vetëm letë të riteruim këtë kufinin e... Etikës dhe atër do t'i kemi punë njëse normalisht që ata kajnë mu ka cafyt, është pjesë jetës atëm.